ligjore. Pra megjithëse retorika e përdorur në gjykat nuk ishte edhe aq, megjithëse retorika e përdorur në gjykat ndaj kreut të SPAK ndaj nuk ishte. Po ju s'keni qenë atje. Ai ka thënë atij dum duman edhe në emision. Shiko, duhet kuptoni një gjë. Gjithë nuk është normale në një kudaj. Po aq jo normale është edhe mesazhet që ka çuar drejtuesi i SPAK-ut, zotit Meta. Që ti lija shtetit, e që ti shkoj në qelije, ti thot personit, më jep metën ti mua se unë të nxjerr nga burgu, nesri e i liruar. Normale janë këto? Çfarë mesazhe ka dhënë? Po, ka si Ismailaj. Tashi, e dini ju këto? Atëre, hetimi ka një procedurë. Nuk mundesh, dhe ajo është një marrëdhënie të cilën zoti Meta ndihet, jo personalisht, ata nuk janë shok. Dhe nuk ka gjë personale ai me zotin Dumani. Problemi është me pozicionin e zotit Dumani dhe mënyra se si është vepruar. Dakor? Duke, ai është paraqitur sa herë ka thirrur. Kush rrezikshmëria e tij dhe pse duhet të goditet me arrest në burg kur edhe të pandehur të më fal personin e tim në të njëjtën pozitë ka një mas sigurimi tjetër. Avokat. Dhe pastaj prapë kthehemi tek ai ekzekutimi. Shikoni se ai lloj ekzekutimi për ish presidentin nuk është ekses nga policët. Ai është një urdhër dhe një mënyrë ekzekutimi e zgjedhur me kujdes për ta bërë në atë formë që është bërë arrestimi. Avokat, gjithashtu edhe ish presidenti dhe ish kryeministri Sali Berisha gjendet në masën arrest në shtëpi. Zoti Meta gjendet në burgun 313. Çfarë ju bind juve që zoti Meta do fitoj lirin, pra dhe do dalin nga burgu? Ne po luftojmë për të, ashtu si zoti Berisha. Ju e dini, zoti Berisha është me një masë antikushtetuese, që ne presim vendimin e kushtetuese, se kemi mbaruar akoma masën sigurimit. Sepse ta është zgjat ky proces. Ja, pra ky është problemi. Pse është ky proces për të pse themi ne që institucionet që krijojnë kjo reformë në drejtësi janë të kapura? Shikoni,